po sot, kur po flasim, a ju ka mbetur diçka në pik nga jeta juaj? Vera? Ndashta, ka shumë, po nuk e kjo mëndu për ato. Pa nuk jeta ata që të besin gjërat pik? Pik, po. Kum pas dëshirë të kem një 4-5 familë, po. Po zoti e da vetëm një, zoti e rujt, ato edhe të gjithë mi të botët. Po. Atëherë urojmë që Nusja... Ajo më kam e të pik, që s'kom... Halo, vajza, dje, me kom qërë urojmë që Nusja e djalit shqiptare, po. Që kam e ta plëcu dëshirën, ti bëj 5 një pa e mbesa. Po, prandaj, fajnderit shumë. Fajnderit. Prandaj. Ajo pik më kam e tjetër, jo. Po ty, së najt, kam betë të diska me në pik? Po, unë gjithmonë mendoj edhe gjithmonë dhe me vetë veti fori, me vetë veti abrët kisha lindë në kone Ismet Pejes, në kone Mazlumi Zinit, në atë kohë. Që ajo gjithmonë, dhe tëmë, se gjithmonë më doku se ajo kohë ka qenë ma reale, ma, dhe më tënë, edhe në aspektin muzikor, gjithë shka ka qenë realitet. E thëmë, pëse s'kam lindë edhe në atë kohë, edhe tash me përfundu jetën. A këtë punë, ajo është. E din të rëndia. Po. Edhe pëse nuk jene qenë shumë aktiv këtu në Kosovë, pa dyshim këngët e ju, ajo i kanë rezistu kohës. Qëfar duhet të përmbajnë ato që tjetojnë sa ma gjatë? Po, gjdo projekte i onë, dhe më thonë, ta shkina arë me bo 3 videoklipe të reja, dhe në gjdo projekt, gjithmonë, kam dëshirë me donë gjdo gja për ajo me qenë, me pas një jetë ma gjatë, mësë me qenë jetë shkurtë. Dhe ka shumë kangë që, dhe më thonë, prodhonë, nuk shkanë një mujdet harohet, apo tanë. Senësa ime gjithmonë ka qenë me prodhu një kangë, me punu një kangë që me pas jetë shumë të gjatë. Edhe gjithat këngë që i kina bo, dhe më thëmë, janë jetë gjatë, si kurse lujmi, e shumë kangë, a pranvera, pranvera, unë e që kumë bo, da dushin, a frimit, a kumë bo, dhe me thonë, shumë kangë. E po dhe dhe sali, gjemi le që qeku. Dhe me thonë, shumë kangë këmija që jonë, kanë... Pra, e synon një jetë gjatësin, po si ju duket kur i këndojnë të tjerët dhe kur bëhen hitën, nuk janë më veçtuajat? Konga u takon të gjithve, po kam dëshirë mas të hupet identiteti i autorit, vërtet kush e ka përpunu e aranjimi e edhe orkestrimi, që ajo s'kam dëshirë të përhupet. A që këndohet bashmirë shumë bukur, jo me privilegjuarë.